Partizani po përgatitet në Andorë për sfidën me Atletike Skaldes, përballje vlefshme për turin e dytë të ligës së konferencës. Të kusht ka nisur stërvitjen që pas sfidës me Bate Borisov në Tiranë, ndërsa tashmë po kryen seancat e fundit për sfidën e së martës. Partizani e humbi ndeshjen me Bate Borisovi në transfert, por në tërësi skuadra zhvilloi një ndeshje cilësore. Zekić e ka grupin e plot dhe nuk ka probleme me dëmtimet. Nisur edhe nga lojtarët që kanë në dispozicion, nuk pritet që Zekić të bëjë ndryshime, pavarësisht se opsionet janë shtuar. Qirko nuk i ndahet portës, ndërsa Sembene pritet të vazhdojë në mbrojtje. Në mesfush nuk pritet ndryshime, ndërsa në sulm mund të kemi aktivizimin e Grezdës në vend të Sarës ose Da Silvës. Partizani shihet si favorit ndaj kampionëve të Andorës, të kusht duhet të marrë një rezultat pozitiv për të vendosur më pas kualifikimin në Tiranë. Sfida do të luhet këtë të martë në orën 17:00.